kumu i me gjithë produktet e kupit. Normal që në Superviva, artikuj kop të ndryshëm, si patatet të ngrira 450 gram, 1 euro 19 cent. Orez Parboiled kop 1 kg, 1 euro 19 cent. Biskut kop 1 euro 19 cent. Lëng kop 1 litr, 99 cent. Aroma për guas, 99 cent. Zbutës për roba 2 litra, 1 euro e 69 cent.